Plazhi i Kunës, vetëm pak metra larg qendrës së Shëngjinit, i rrethuar nga pishat shumë vjeçare. Vitet e fundit po tërheq mjaft pushues. Ky plazh më shumë frekuentohet nga vendasit, por nuk mungojnë as pushuesit nga Kosova, të cilët vetë improvizojnë çadra për të kaluar disa ditë pushimi. Kostot më të ulta duken se mbeten arsyeja kryesore se pse pushuesit e zgjedhin këtë plazh. Është mirë vetëm se ne varet prej neve me mujt me majtë një pastërti pak më të mirë, për ndryshe mirë është. Po, ju pëlqen më shumë kjo zona që është kështu publike, që keni mundësi të shfrytëzoni rërën, pishat, pse e zgjidhni këtë plazh? Që kjo është një pyetje, pishat mujt me shfrytëzu, ka hijet mjaftueshme, edhe rëna është e mirë. Kjo është për të pëlqyer sepse ka një rregull i qetësi pa pamje. Kjo zonë pisha ka shijon pisha shijon natyrën e vet. E gjelbrimin e vet, gjë të bukur. Sa ditë do bëni plazh këtu? Unë kam marrë zgjatë, rri deri 20 ditë. Ka të paktën 20 vite. Jemi tram nga mirë dita dhe më thënë të vërtetën, kjo është vend i shkëlqyeshëm. Është dhuratë e Zotit që na ka dhënë Zoti me shijuar. Për shkak të hapësirave publike, pastërtisë dhe bukurisë që ofron, aty ku natyra përqafohet me bregdetin, plazhi Kunës këtë vit është kthyer një nga destinacionet kryesore të Shëngjinit.